Ambassador. Atëre, ambasadorit Minxhozi i kërkohet marrë përgjegjësitë për këtë shëndet. Te kemi për popullin e mrekullueshëm të Valbonës dhe të Tropojës. Që i mikpret të gjithë, edhe që është kaq i përkushtuar për të treguar, demonstruar këto bukuri jashtëzakonshme, prallore, të pjeshme të numëro edhe të alteve tona. Gëzuar. Alë takzoni. Gëzuar, dërta gëzuar. Kishë e rifë gjithë dhe. Gëzuar. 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 Gëzuar.